fshati kur I bar në traditën e tij, të them sa është I vjetër, nuk është më I vjetër se 170 vite, maksimum 200 vite. Dhe ky fshat do të thotë para sipas dokumenteve që kemi gjetë ne si intelektualë, është quajtur Megja. Por të parit që kanë ardhur këtu janë babgjyshi jem, do të kisha thënë, Ibrahim Kokoli, me nipin e tij Halimin. Dhe pikrisht tani gjendemi këtu pas meje, do të thotë është lagja Kokole, edhe në krahun e mbashtimin është lagja Halime. Këto kanë qenë migjë dhe nip. Mandej këta shpërngulin nga Zajazi, që edhe sot e kësaj dite, vendi nga janë ose themelet e vjetra ku janë atje, quhet Kokoli vendi, toponimi do të thotë I vendit është rujtur edhe sot e kësaj dite dhe quhet Kokoli. Mandej që të mos mesim borgjë, vinë edhe lagjët tjera, si që janë për shembul Gegalarët, një lagjë e veçantë, kemi Spahijet, që janë edhe këto nga Zajazi, lagjë e dytë, kemi do të thotë Hysalarët, që janë pak më poshtë, dhe mos të mes borgjë do të thotë edhe të tjerëve, me siguri që ky fshat në përgjithësi ka një të kaluar krenare, sepse ka ditë të mbijetojë, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin kulturor, për shkak se sipas gjeneratave që vijnë, shifet një ecje shumë e suksesshme për fshatin. Ju shifni se këtu kemi të gjitha shtëpijat janë të reja, falë, do të kisha thënë, gurbetit, dhe fillimet e para të gjithë gurbeçarët qëllimin e kam pasë që të ndërtojnë edhe të kthehen këtu. Mirë po mirisht politika e bënd vetën, kur I tërhoqën dhe fëmijët e tyre atje, dhe tash nga kanë ngelë vetëm shpresa se ata vinë në çdo pushim vjetorë, por shpresa nga kanë ngelur se tani më edhe vetë gurbeçarët kanë ndru në bindjet e tyre. Ata, fëmijët e tyre në Europë apo Amerikë, I shkollojnë dhe ne krenohemi për kuadrot që kemi në këto shtete europiane apo Amerikë, sepse Kërçova gurbetin e ka shiju edhe në viset e larkëta, do të thonë në Australi, dhe kemi njërës atje nga këto vise. Ne, si fshatët, do të thotë, u përcaktuam për arsim, edhe pse banoj në Kërçovë, unë ëndrat I shoh këtu në këtë fshat. Më kujtohet se sot se si fëmijë mësimin fillor e kam filluar në këtë godinë këtu poshtë ku është, me e cila u ndërtua vitet 1954 dhe unë në klasë të parë do të të kam fillu në këtë godinë dhe me mësuesët e atëhershëm. Unë do të isha përmendur do të të prej mësuesit Mehmet Mehmedi, Sadin Arslani, Hamza Lili, Baftjar Rushaj, dhe ndoshta edhe ndonjë tjetër, sepse më vonë, do të thotë, me kontributin e tyre, ne fillon ky fshat shumë më vonë të ketë kuadrot e vetë. Dhe mësimi e mbaj mendë në fillet e para, do të thotë, para se unë jem në shkollë fillore, është zhvilluar në përshtëpi private dhe mandim me vetë kontributin ndërtohet ajo shkollë dhe si që e pamë tani më është edhe ajo në një
në një situatë ka fundi e rënimit, por pas shpinës time këtu kemi shkollën e re, e cila është me kontribut më tani edhe të Ministrisë të Arsimit dhe në kohën kur ne imi marrë me aktivitetin politikë. Mësuesit e parë të vendit tonë, këtu të fshatit tim, janë Sulejman Sulejmani, është në gjata bazi dhe pas ti vi unë si profesor dhe shumë të tjirë pas meje. Por të gjithë e kryen punën me nderë dhe nxorën kuadro të fuqishme, sepse këtu ne jemi, kjo është shkollë periferike e 8-vjeçares së Zajazit të Regjë Rushit Zajazi, gjë që edhe unë e kam mbaruar 8-vjeçaren në Regjë Rushit Zajazi, dhe me mëllë flasim për ata arsimtarë të kohës, qofshin ata në 8-vjeçaren e Zajazit, apo këtu që ka kam punuar dhe vetë fshatarët mësusit tanë, këtu për shemu si Sulejman Sulejmani, Gafur Ibrahimi, që njërisht është i ndjerë, kanë dhënë kontribut të veçantë dhe një rastisht ashtën se themeli është me rëndësi. Do të thotë themelet e para e kemi marrë nga mësues që ju përkushtuan dijes edhe asaj që quhet komb. Unë përmenda mësuesin Sadin Aslani nga Servica, i cili na pa dhënë mësim ne, mua si gjeneratë, dhe në fshatin ndërkomisht të vogël ishte vllau i tij, Hajredin Aslani, dhe ne këtu quhet një rrafsh ndalt, fusha e lalës, dhe këto mësuesët na takonin atje. Nxënësit nga ndërkomisht i vogël, edhe ne nga fshati Kolibarë takoheshim aty dhe atë çuishëm si mësim në natyrë. Njiheshim njëri me tjetrin dhe kështu atje kam njohur shokët më të mirë, dhe shokën më të dashur të jetës time, i cili është i ndjerë inxhinierin Çamil Veliu. Kjo godinë shkollore, nëse kish pas gojë të flasë, vetëm ajo e di se çfarë mbledhjesh maratonike janë mbajtur këtu për të asimiluar banorët e Baçishtit që t'i trajtojnë si Maqedonas musliman. Por këta kurën e kurës nuk u dorëzuan para strukturave shtetërore e në veçanti të prisit të këti procesi në thojza të them negativ, të Njezi Limonoskit. Historiku i fshatit Baçisht në pika të shkurtra, këtu shkollimi fillon në pas vit, pas qlirimit të 1925-26 dhe fillon në gjuhën Shqipe për ne kërqovarët, po me siguri nëse në arhivet e Ministrisë Arsimit ekzistojnë dokumente, mësusi i parë është Mehmet Mehmeti i Kërqovës, do të të prej fshatit Shitov. Por, në atë ko, do të të në vitin shkollorë, 1927, nga strukturat e pushtetit të atëhershëm, ndërpritet mësimi me në gjuhën Shqipe dhe sillen mësues Maqedonas me siguri pa pëlqimin e prindërve, me siguri pa dëshirën edhe vetë fëmijëve në atë kohë, por sistemi ishi tillë që s'kan mund dështë ati bëjnë balë dhe pranojnë ato arsimtarë dhe ka qenë hapi i parë drejt asimilimit të kësaj popullate. Por, qytetarët e këti fshati nuk u dorëzuan gjatë tyre dekadave, për shkak se
ishën të sigurt në gjyshrit e tyre se I kanë pasur shqiptarë. Ishën të sigurt dhe ne na bënin shumë të sigurt se këtu doket dhe tradita shqiptare ruheshin, qofshin ato në këngët burimore të Kërçovës, qofshin ato në veshmbathjen e gjinisë femërore, po pse mos të edhe mashkullore, do të thotë me asgjë nuk dallon të ky fshat nga fshatra tjerë sa I takon veshjes dhe këngës popullore të asaj kohë. Mirpo, banorët e këtij fshati me këmbgulsinë e tyre qëndruan deri në vitet 90 dhe asnjëherë nuk u dorëzuan para strukturave shtetërore të sistemit komunist. Pasojnë vitet 90, kur edhe këtu frymon sistemi shumë bartjak, unë me që isha themelus I degës për partijin për prosperitet demokratik në Kërçovë, dhe me ftesë të bashkëshqiptarëve kam bajtë mbledhjen e parë këtu në vitin 1990. Pyetja e parë që është bërë nga shumë prindërit të asaj kohë, ka qenë se partia juaj, a do të mbështesë vullnetin tonë për të ruajtur qenjen tonë shqiptare dhe të institucionalizohet mësimi në gjuhën shqipe edhe për këta banorë, po edhe në këtë shkollë. Premtimi im ka qenë se ne do të mbështesim dëshirën e tyre, dhe unë mendoj bashkë me ta I ndejtëm besnik çështjes që të largojmë njëherë për gjithmonë asimilimin nga ky vendbanim. Çështja mori katër anë botës, si I thot populli, përveç në institucionet e Republikës së Maqedonisë, kuptohet se unë isha përfaqësuesi deputet I tyre, ashtrua problemi edhe në Ministrinë e Arsimit, nga unë me shumë delegacionet të fshatit, jo vetëm me kaq, kur tash I mori katër anët ky problem, këtu kanë ardhur dhe institucione për mbrojtjen dhe liritë e të drejtave të njerëzve, ose të njeriu, nga jashtë, dhe shumë gazetarë, se këtu, me të vërtetë, është vepru për të dezorientu një popullatë e cila ka qenë shqiptare dhe ka ndasht të bëjtë të tjetërsojnë në fa. Mirpo, unë jam gjallë dhe këtu prap vlen të falemenderojmë se ne këtu mësimi ka fillu vitet 90-ta, këtu do të të fshatarët I larguan arsimtarët që ligjeronin në gjuhën Maqedone, dhe pranuam shqiptarë, arsimdar shqiptarë që ligjeronin në gjuhën Shqipe. Por jashta sistemit, që I momentin të I falemenderoj diasporën shqiptare në veçantijat kërqovare, e cila me shoqatën në Cirich Drita dhe Teuta në Düsseldorf, kanë financuar këtë shkollë dhe këtu mësimi zhvillohet në gjuhën Shqipe. Sot e kësaj dite edhe përgjithmonë, do të prej kësaj shkolle kemi edhe studentët e parë që kanë mbaruar do të thotë në Universitetin e Tiranës. Projekt I cili është gjithsesi edhe I Partisë për Prosperitet Demokratik dhe ne krenohemi edhe me projektin e arsimit të lartë të Universitetit të Tiranës. Arsimi Shqip, kur ka filluar të ngrihet në këtë godinë, janë vitet 65-66, ku unë kam qenë edhe nxërës në këto paralele se atëherë u hapë për herë të parë gjimnazi me mësim në gjuhën Shqipe këtu në këtë godinë. Mirë po fatin e pati ashtë shkurtë, sepse palës tjetër nuk I konvenonte që prej 100 e diçka nxënësve në atë kohë disa paralele, mësimi zhvillohej në dy gjuhë mund të themi,
Nga njëherë, arsyet ishen se s'kishen profesora shqiptar, dhe ata lëndët tjera I ligjeronin profesorët Macedonas. Dhe ishte mundësi e tyre që këtë gjimnaz do tëtë në fillimet e para të mbyllin për shkak se ne kemi pasur dhe me ndërë dhe me respektë si gjenerate atërshme kujtojmë profesorët Imer Mehmeti I cili si Luan ka luftuar për të mbrojtur arsimin Shqipë me Gjajit Lutfiu, historianë dhe profesori I gjuhës Shqipe I ndjirë Mustafa Pinjolë. Këto jënë të njohura këto situata në veçandi prej gjeneratës time, si në zonës, edhe shumë prindërve që ndoshta I kemi gjallë ende, dhe gjimnazi mbyllet për shkak se ishte e pamundur në kohë të Jugoslavisë do të tre profesorët tonë I marrin pikrisht në muajin maj në ushtrinë Jugoslave për 24 orë. Dhe më kujtohet me mall e them se ne të gjithë nxënësit kur I kemi përcjellur këtu para hyrjes I kemi përcjellur të gjithë me lotë se ne humbëm jo vetëm profesorët, po humbëm edhe përkrahësit tonë para gjelatëve të them, lirish mund të them, nacionalist të atërëshën Macedonas. Të vish nga një qytet I vogël si që është Kërçova, dhe të vazhdojsh shkollimin e mesëm këtu në këtë metropol që e quajmë Shkupë, unë vendosa kështu në moshën 17 vjeçare, krahas gjithë problemeve që kishëm në Kërçovë me arsimin, erdha të vazhdoj në gjimnazin këtu Zef Këshmarku. Në këtë godinë shkollore kam kujtime të cilë të paharrueshme, e në veçanti, do të thotë këtu krijova shoqërinë më të besuar, sepse më tani ishem edhe më të pjekur, edhe nga kjo shkollë këtu e mesme, faleminderimet ju takojnë profesorëve që dikush është I ndjerë, dhe me që I kanë kushtuar rëndësinë më të madhe edukimit të brezave të ri, unë lirisht mund të them Zoti I shpërblef me xhenet. Ndërsa të gjitha ata profesorët që kanë ngelur të gjallë, mbesëm në kujtimet tona edhe sot e kësaj dite për kontributin që dhanë dhe gatuan, intelektual dolën nga këtu, gatuan një brum shumë të sukseshëm, do të shartan, dhe ne vazhduam mëndej edhe në për fakultetet tjera. Do të këtu krijuam bazën për të vazhduar në për gjitha universitetet e vendit këtu, por në shumicën e rasteve në Universitetin e Prishtinës, me që e vetja dritare e arsimit të lartë ishte Universiteti I Prishtinës në atë kohë. Të gjithë pushtetarët që në kohë të Jugoslavisë, këtu ngërten në vete edhe Republikën e Macedonisë, u shqenin idenë e pashkruar se shqiptarëve shpërndanu armë dhe jepnu sa të duan, por mos u jepni arsim, sepse arsimi është armë më e fortë dhe me arsimimin e këti populli do të shohim sherrin si e thoshin ata. Ndërsa në anën tjetër, duke filluar nga mësuesit e parë që I kam përmendur, se populli është një filozofi më vehte, përdorte fjalën e urtë popullore. Nëse don të mbjellish misër dhe grur, do të korrësh një herë. Por nëse mbjell arsim dhe kulturë, do të korrësh për herë. Ne, bashkë me mësuesit e parë, dhe ne profesorët që vazhduam arsimin, gjithnjë jemi munduar të mbillim
arsim dhe kulturë, dhe atë do të përgatisim edhe kuadro në drejtim të qenurit kom ose të qenurit shqiptarë të shkolluar. Këtu, jo rastisht e nisa me këte, se pas meje është kjo godinë që këtu, për shqiptarët është institucioni I parë, në vitet 90-91, do të thotë, me përshkakun se nxënësit shqiptarë ose arsimi I mesëm në Kërçovë, ka pasë hapjet e ti, mbylljet, dhe arsimimin të kombinuar me profesorat që mirisht shqiptarët vitet 1987 I detyruan që ato paralelet të kombinuara që nxënësve të shpjegojnë në gjuhën Macedone, edhe pse e kishën rrep të ndalu që në mos komunikojnë edhe me nxënësin shqiptarë, për shembull nëse kishte një nevojë për t'i blerë një gazetë, duhet të t'i drejtohet nxënësit profesorë shqiptarë me shprehjet në gjuhën Macedone të shkojnë t'ja blenë atë gazetë. Në këtë godinë, themeluam kuvendin për themelimin e shkollës, caktuam do të thotë ushtruesin e detyrës drejtor, I cili ishte Zoti Ilmi Veliu, mandej profesorët e diferencuar shqiptarë dhe ata që dikush ishte I pa diferencuar I me vetë kontributin ton, në veçanti të diasporës shqiptare të Kërçovës, ishën të financuar dhe zhvillohej mësimi këtu. Për institucionet e shtetet ishte qëndrim jo zyrtar, do them, për këtë objekt, ndërsa ne në pamundësi që nxënësit të vazhdojnë mësimin në atë institucion atje, që paguhen nga shteti, ne tani paguhem me dirësën e gurbeçarëve dhe u themelua shoqata financiare, do të thotë drita në Zürich të Zvicrës, në Düsseldorf të UTA të Gjermanisë, dhe këta gurbeçarë mbi supet e veta bartën anën financiare. Këtu do të thotë janë thyer shpata në mes të politikanëve të ndryshëm. Në veçanti ne të PPD-s e bartëm këtë barë dhe më besoni do të thotë kur në atë kohë nuk ishte ligje për shkolla private. Mirë po qytetarët mendonin se mund të realizohet që të regjistrohet, dikur derisa I bindëm se është e pamundur të regjistrohet si subjekt I mbesishëm, ne u detyruam që këto paralele të inkorporohen në gjimnazin Mirko Mileski, por tani më me emnin të cilin e pagëzuam dhe motivi ishte se këtu në fshatin tim të lindjes shkolla e fillore e ka pasur emnin Drita e mban edhe sot dhe ajo më asocoi në atë kohë si dritë për shqiptarët dhe hasi në mirëkuptim në kuvend edhe kjo shkollë u pagëzua me emrin Drita. Me keqardhje mund të them se ne kur filluam të inkorporojmë paralelet tona këtu, kishte edhe intelektual që unë nuk do të përmesë përdornin fjali banale, pra unë një do të them se për ne thuhej të PPD-s në atë kohë se e martuam Dritën me Mirko Mileskin. Por ato ishën të gjithë qëllim këqinjë të cilit nuk ja deshën të mirën arsimit, deshën që ato nxënës të mesin pa dëftesa, deshën edhe nxënë të mesin pa perspektiv, sepse këtu, nga kjo godinë, unë mund të përmes edhe shumë emra të cilët janë doktora shkence sot, edhe unë krenohëm me ate. Pas meje, gjinden dy godina të arsimit të mesën Shqip, në kraun djajtë të timin është shkolla e mesme e gjithë kohrave, ku undërtua në skenare të erta për arsimin Shqip. Dërsa, në
krahun tim të majtë është shkolla e mesme Drita, që Drita mbizotroj mbi rësirat dhe skenaret e kësaj të djajtës. Me që arsimi Shqipë gjatë gjithë kësaj periudhe, gjërë më sot që jemi këtu, pati vështërsit e veta dhe trysnit që e bën pushtetarët të e gjithë kohrave që të qenurë shqiptarë këtu ishte punë shumë e vështirë sepse nuk kanë dashur bashkëvendasit tonë Maqedonas që edhe shqiptarët të shkollohen me mësim dhe gjuhën shqipe në shkollat e mesme. Këtu më kujtohen mbledhjet që të komitetit, përfaqësues të komitetit të lidhjes komuniste. Vitin 81 keni qenë profesor këtu? Unë kam qenë edhe profesor në vitin 1981 këtu, sepse jam punësu mandi. Do të thotë prej vitit 1978 deri në vitin 81 jam si profesor i gjuhës shqipe dhe gjuhës latine. Dhe këtu u bë një trysni e madhe atëherë, do të thotë si e përmenda dhe më kujtohen ish funksionar shqiptar ishën më të zëshmit për mbylljen, gjithsesi për largimin e profesorëve nga procesi edukativ arsimor, kuptohet profesorë shqiptar. Më kujtohet një funksionar i lartë që për kërçovarët është i njohur, unë nuk dua të përmes emër dhe do të mundohem ta citoj se si deklarohej në mbledhjet e me përfaqësues të komitetit këtu para të gjithë profesorëve këtu, se kërkohej të gjinden edhe këtu element nacionalistë për rastet e Kosovës. Do të mundohem ta citoj, për kërcëruar thashë i njohur sepse ende frymon, thoshte që albanskjot nacionalizan, irredentizan, i separatizan, treba da se seqe vë koren. Toj koren mu e tokmu vë uvoj se në shkollski centra. Dhe them pa fijen e turpit, a ishte më i zëshmi dhe shumë të tjirë, e siguri deshen të ruen pozicionet e tyre, por gjithsesi, ne si kolektiv, si profesor shqiptar, na kushtoi largimin nga puna dhe ne tashmë më kap edhe një fazë tjetër vitet 90-ta ku jam dhe deputeti i parë i kësaj zone duheshte të në gjatë mandatit tim që rrekem problemeve të arsimit që i gjeta kresisht të mbyllur duke filluar për shembull do ta zgjeroj pak temën, do të thotë u detyruan të gjithë arsimtarët edhe të djeçarët e Kërçovës që administratën dhe evidencën pedagogjike ta bëjnë në gjuhën maqedonë. Dhe largoheshin të gjithë ata nga puna që nuk ishin të ndigjueshëm në këtë drejtim. Ne në kuadër të Partisë për Prosperitet themeluam lidhjen atëherë të arsimtarëve shqiptar dhe ku u morë qëndrim, do të thotë, nga vetë drejtorët që ne filluam ma t'i emrojmë jashta Ministrisë Arsimit, u ndruan edhe shumë emra të shkollave dhe u kthye evidenca pedagogjike, por atyre kolegëve të mi arsimtarë u kushtoi 6-7 muaj pa marrje të rrogës. Do të thotë, dënimi ishte që të mos marrin rrogë nga Ministria e Arsimit. Por ne ndërruam do të thotë edhe shumë emra të shkollave. Për shembull në fshatin Garanë, shkolla e djeçare mbante emrin Marshall Tito dhe sot prej vitit 1993 ajo shkollë ka emrin Milto Gura. Në fshatin Srbicë do të thotë e kishte shkolla emrin Liria e sot ekziston prej 93-shës me emrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në fshatin Tuhin, tjetër emër, do të thotë, sot mban emrin Naim Frashëri. Dhe kështu, këthejemi tash në problemet e arsimit, ne edhe në atë kohë u detyruam që të zgjidhim problemet e arsimit të mesëm dhe
I pranuam me insistimet e mia në qeveri, hapëm konkurs për pranimin e nxënësve këtu, plas për vitin 91, do të thotë, me marrëveshje me ministrin Ballëxhin në atë kohë edhe kryetarin e Republikës zotin Gligorov, por edhe ai konkurs që u hapë ishte sa për sy e faqe, për shkak se nacionalistët Maqedonas, profesor që bënin luftë me ne si profesorë në atë kohë, ishën këtu ende në punë para pensionimit. Dhe ata do të thotë arsimin e jetën këtu në këtë borë, kur fillon viti shkollor, nxënësit Maqedonas hynë në mësime, nxënësit shqiptarë ngelin në këtë obor të shkollës, dhe me keqardhje do të themi këtu thirrin policin dhe I largojnë nga shkolla me polici, mos them se është përdorë edhe dhuna mbi nxënësit. Ne si PPD, edhe unë si përfaqësues I PPD-s, themeluam kuvendin e dritës, që e kam në krahun tim të majtë, dhe të gjitha këto më janë të njohura për opinionu, dhe sot drita nga dhënjëu mbi skenaret e erta që janë bërë në këtë vend, ku gjindemi dhe ku japë këtë deklaratë. Aktiviteti im politik vazhdoj më tani këtu në kuvendin e Republikës e Macedonisë, por tani si deputet I zjedhur nga Kërçova, do të thotë në vitin 1991. Më kujtohet se grupi I deputetve shqiptarë në atë kohë ishëm unik. Vepruam sipas sistemit shok me shok dhe ishëm shumë të sinqert nda njëri tjetrit. Krahas komisioneve parlamentare që ishin, ne kishëm mrenda për mrenda komisione për lëmit e ndryshme që ushin ato të arsimit, ekonomisë, drejtësisë e mos të mërmes të tjerët. Por në këtë kuvend unë vazhdova kryekput çështjen e arsimit që ishte I pazgjidhur dhe me hallë dhe probleme tani më edhe në nivel republikan. Në veçantë duat potencoj ne u urrekëm çështjes së arsimit të lartë, sidomos Universitetit të Tetovës. Dhe po ky universitet me iniciativën e qytetarëve shqiptar kuptohet morëm për bazë Universitetin e Manastirit, që ishën nënshkruas kryetari I atëhershëm në komunizëm, gjithni flas, kryetari I Manastirit, Prilepi dhe Jochrit. Në projektin ton, të quajtur Universitetit e Tovës, tre nën kryetarët e komunave tona, do të thotë Tetov, Gostivar dhe Dibër, si dhe ministrat e PPD-s në atë kohë, ishën nënshkruas të këtij dokumenti që ne edhe në këto institucione e bartëm atë se kishëm nevojë për shkollim të lartë me mësim në gjuhën shqipe. Me keqardhje mund të them se ky universitet filloi me derdhje gjaku. Sa edhe funksionarë të lartë në atë kohë dhe profesorat të eminent që në sot e kësaj dite, është Frëçkovski, ai thoshte se për universitetin e krahasonte me një fëmijë në embrion I cili pa lindur është I vdekur. Dhe nuk e di tash se si çfarë përgjigje mund të jep ky ideolog, të them, I kësaj bindje se si deshte të zhduk arsimin e lartë shqip. Këtu mba tani Macedonia, gjithësisht shteti, balavaqohet me shpërbërjen e Jugoslavisë. Luftat në Sloveni, luftat në Kroaci dhe gjenocidit e papara në Kosovë, ne duhej të vazhdojmë punën këtu dhe të krijojmë shtetin tonë.
edhe pse krahët e Macedonasve ndahen në dy. Një pjesë ishte ngushtë I lidhur me sistemin jugoslav të lidhjes socialdemokrate, ndërsa VMR-ja ishte e lidhur ngushtë me idetë e VMR-së e në veçanti me Bullgarinë. Ne tani si deputet duhet të dëgjojmë rrugën se ka do të hecë Macedonia. Duhej të mbahet referendumi tash për Maqedoninë sovrane. Dhe në atë kohë, unë do të them se pyetja që ushtrohet qytetarëve, a jeni për Maqedoninë sovrane, I shtohet një presje me të drejtë bashkangjitje me shtetet e tjera. Dhe kreu I PPD-s dhe ne deputetet e asaj kohe, mendonim se cili shteti mund të bashkangjitet Republika e Maqedonisë. Dhe ftuam popullatën që të mos thirret dhe që të mos dalë në votimin për këtë referendum. Mandej pasojnë normal shtylla kryesore që duhet të miratohet këtu në kuvend, kushtetuta e re e Maqedonisë. Kras komisionit juridiko-ligjdanës që kishën përfasusit tonë aty, u munduam që ne edhe si shqiptar të gjejmë veten në preambullën e shtetit si element konstituif I shtetit. Vazhdoi trysnia, do të thotë, nga funksionarët e atëhershëm, që të kujtojmë njerëzit se ende Jugosllavia funksiononte ashtu që si funksiononte, do të thotë. Vasil Tupurkovski ishte antar në Federatën Jugoslave. Dhe këtu kemi mbajtur mbledhje datë ditë me grupin parlamentar, me kryetarin Gligorov, Vasil Tupurkovskin, kryeministrin Klusev në atë kohë, pse mos të them edhe kryeparlamentarin Stojan Andov, insistimi I tyre ishte që të bindin grupin parlamentar të votojnë kushtetutën e atëhershme. Ne tham jo, për shkak se Maqedonia është shtet ynë dhe ne jemi popull këtu autokton dhe duam që ky shtet të takojë edhe shqiptarëve. Mirë po mirishtem, kërkesat tona hasën në vesh të shurdhër të pala Maqedonase, qoftë ajo e pozitës, qoftë ajo e pozitës. Por ne këtu në foltoret e parlamentit kemi thënë rregullisht se kjo kushtetut e miratuar pa votat e deputetve shqiptarë, gjegjësis pa shqiptarët, do të prodhoj krizë dhe ajo krizë nuk vënoj do të thotë në 2001-shin kemi konfliktin, unë do të quaj konflikt, jo luftë, se dikush e qon luftë, po është gabim, konfliktin armatosër të ushtri shqiptare të Maqedonisë do të thonë, edhe këtu janë të njohër punët dhe aktivitetet e ushtrisë, por të gjithë shqiptarët mbështeten këtë aktivitet, sepse e fundit ishte ajo që duheshte të përdoret edhe forca edhe dhuna për të bind edhe faktorin ndërkombëtar se shqiptarët meritojnë të jenë element konstitutiv I shtetit. Konflikti që ndodhi në mes të shqiptarëve dhe institucioneve të shtetit në vitin 2001, thamë se nuk është për fajën e shqiptarëve, por pikrisht është shkaktar pala tjetër që nuk diti të nuhasë hallet dhe problemet e shqiptarëve të Maqedonisë. Po më kujtohet do të thotë se ne humbëm nga të dy palët, por u kidnapuan 7-8 shqiptarë nga Struga, Kërçova, Shkupi, pa në vendet ku vepronin institucionet e shtetit, ju në vend ku bëhe lufta, do të thotë, ose konflikti ku zhvillohen. Të familjarët e tyre nuk kishën derë tjetër për të kërkuar njerëzit e tyre më të dashur, dhe onë si nën kryetar duheshte të rrekem këti problemi dhe të u theqë delegacionet familjare, të them, duke filluar nga kryetari Boris Trajkovski në atë kohë, dhe të ministri I punëve mbrenshme Ljube Boshkovski. Që të dy bëheshen sikur nuk din gjë, po ndodhin këto punë, mirë po
Edhe sot e kësaj dite mua më dhembë si shqiptar në rend parë, si prind, se ne nuk dimë se që ndodhi me këto të kidnapuar. Dhe këtu Macedonia duhet të japë një përgjigje ose institucionet e shtetit duhet të zbardhin këto raste sepse kanë qenë qytetarët pa fajshë. Në këtë kohë po jam edhe në ngryetari parlamentit dhe më kujtoha do të të gjitha ato punë të vështira që I kemi përcjell këtu, do të thotë nga faktori Maqedonas, opozita e atëhershme, këtu ne nuk kemi guxuar të dalim vetë, sepse ishëm të ofendu edhe të sulmu dhe jo të mbrojt nga policia e atëhershme, sepse dhe vetë policia ishte me bindje të ishë Jugoslavisë. Në këtë kohë, do të thotë, unë kur përmenda edhe luftat, Kosova gjindej në një gjenocid të paparë. Vojskata në Jugoslavia, policijata I paravojskata I drugit e kriminalci vërshat etničko čistenje vo Kosovo, koja ne pamti istorijata së vakfov genocid koji se vrši vrs nedolžnoto albansko naselenije vo Republika Kosovo. Преседателот Глигоров пред две години како да предосечаше дека ќе имаме масовно истерување од Косово и предлагаше коридор. Тука вреди да се пофали премиерот дека тој нудеше прифаќање на бегалци, само бројот беше 20.000. Ky kuvend, gjithësisht deputetës shqiptar, ishte një dritare për Republikën e Kosovës dhe ne çdo gjë e thonim këtu se çfarë ndodh në Kosovë. Edhe pse palas Maqedonase nuk I konvenonte, shpesh herë edhe na ndërpritej diskutimi se Kosova është tjetër, ju duhet folni për këtu. Por mirësisht ne kemi kishëm vëllezër tonë në Kosovë, cilët ishën me një gjenocid të papar nga Serbia, që kjo u dëshmua shumë më vonë, do të trysnia, gjithësisht gjenocidi që gjithë qytetarët e Kosovës, unë nëse zgaboj, I dëbuan nga Kosova dhe ne, tani më të gjithë tu edhe shoqatat ndryshme monetare, edhe ne si PPD, duhet të I presim dhe të I strehojmë. Numri përfaqësuar ka qenë këtu te ne 370.000 të dëbuar. Dhe besoj se janë të njohura këto skena. Rebazamenti I politikës shqiptare në Republikën e Maqedonisë u vendua nga PPD-ja atëherë. Mendoni se ka qenë bazament I drejtë, I mbarë, I fuqishëm? Unë mendoj se grupi parlamentar I asaj kohe merre me politikë shumë të sinqertë ndaj vetes njërë nërë të parë dhe ndaj përfasuzve. Sepse, do të të nëse popullë e sovrani ajë që vendosë se cili duhet të përfasoj këtu. Ne mendoj se menderë e kemi ushtru mandatet e deputetit, sepse jemi marë me problematikën e të qenurë shqiptarë I barabartë këtu në Macedoni. Gjë që Ne do të shohim edhe më vonë, për shembull, se në thamë nuk e votuam kushtetutën, dhe faktorin ndërkombëtar neve na pyete çfarë do të bëni. Ku do të esni ju si shqiptar, me që nuk votoni, këtë nuk dëshironi shtetin. Ne u detyruam atëherë që të votojmë gjithësisht, themeluam kuvendin e autonomisë politiko-territoriale, Ilirida, me Selinë Gostivar, me kryetar Gjulias Fezullahun, dhe sekretar në Im Selmanin, dhe të gjitha këta dokumente të nënshkruar nga ne deputetët dhe votimi që u bë për Iliriden e atëshme, do të të kanë ngelur në arhivat këtu, se ne I kemi deponu me nënshkrimet tona këtu, se qka dua. Por dikur, u zëth një koncept tjetër për këtë shtetë, dhe sot, për shembull, derisa jemi këtu, edhe mund të them, një definicion për politikën, se është një filozofe ka thënë se politika është arti të mundshmes. Unë me këte duhet të them se ne u munduam që të gjithë, se si
të arrim atë që ishte mundur në atë kohë, edhe pse dëshmohet edhe sot e kësaj dite se pala Maqedonase vështirë është të bindet për bashkëqytetarët e vetë shqiptar, se janë në trojet e veta dhe se duhet të ikësojnë të gjitha të drejta. Por, unë në këtë moshë që jam tash, edhe mas disa viteve, tash punët duhet parë nga njerë dhe me synin kritik. Ne filluam të si deputet do të thotë me arsim të mbyllur Shqip, pa universitet, me një shkollë të lartë pedagogjike, po ne arritëm do të thotë të kemi tashën edhe universitetin e Tetovës, pa i përmendur dhe pa i nënçmuar në universitet tjera private, dhe kjo për mua do të thotë tash është një kënaqësi se të gjithë nga pak në formën e shtafetës, ne i kemi bartë hallet dhe problemet e shqiptarëve këtu në këtë kuvend. Dhe me siguri që nëse më pyet dikush, zot një Ullumbani, ju a jeni i kënaqur në këtë moment kur jepni këtë deklaratë, unë përshëndes të gjithë subjektet politike, i kanë dhënë kontributin e tyre në lidhje me avancimin e çështjes shqiptare, por me keqardhje them, pas PPD-s filloi një bajraktarizëm i parë se ose Rafa Gjoksa, se jemi ne, se unë e kam bërë atje. Unë mendoj se ne kemi obligim ndaj kombit. Si deputeti, ashtu edhe qytetari më i rëndom, të jemi bashkë dhe çështja shqiptare duhet të vendoset sepse është në favorin e kombit. Por, edhe këtë mund të them lirisht se ende nuk ka përfunduar të zgjidhet çështja e shqiptarëve këtu në Ballkan. Tash nuk kam qëllimin të dal në Kosovë ose në vend troje të tjera shqiptare ku i kemi të banuara me shqiptarë, por mirë është që gjeneratat e reja të përgatiten në drejtimin që definitivisht çështja shqiptare të zgjidhet dhe jo më me këto të drejta si është si me qenë një e drejta si me qenë moll, edhe dikuj i kujtoj e kap mollën i duket e madhe thotë jo këtë drejt për shqiptarët, të gjejmë një më të vogël. Këto eksperimente dhe këto ekzibicione më parë duhet t'i kuptoj pala Maqedonase se ky shtet pa shqiptar e ka perspektivën të vështirë.